Me Mushaj. Një ndër profesorët e ekipit kombëtar, ata që kanë shkruar historinë sallonet e mëdha të futbollit shqiptar, si do të duket sot me Mushaj? Një ndeshje shumë e mirë, shumë e bukur, shumë emocionueshme. Vajti çdo gjë mirë. Jemi të kënaqur, ndonjëherë u emocionova më shumë me këtë ndeshje këtu se me ato që lozja. Dakor, ti ke luajtur futboll në madh, më mend në Francë harritë ta çoni në Shqipërinë, po këta djem po shkojnë në gjurmët tuaja. Po. Besoj se Shqipëria ka rritur nivelin e lojtarëve, çdo gjë, nivelin e infrastrukturave, çdo gjë. Besoj se sa më shumë përvecën koha, po bëjm shumë apo. Tre njerë në Itali tani, A? Tre njerë në Itali? Jo. Ç'a për momentin? Tash jam zëvendës trajneri Dinamos me Gjergj Di Biagjo. Më mirë akoma.